Përshëndetje nxënës, fillimisht do themi përse na shërben të zgjidhim problemat dhe përse na duhet pra pikërisht të dim veprimet aritmetike apo të veprojmë me to edhe me mend, pavarësisht se sot kemi shumë mjete elektronike të cilat na ndihmojnë për zgjidhjen e tyre. Por kryerja e veprimeve aritmetike është shumë e rëndësishme edhe me mend. Në situatet të ndryshme si në një dyqan, në një supermarket, në një restorant e të tjerë. Mund shpesh edhe nga ju nxënësit e dëgjojmë shprehjen që përse duhet i dimë në mbledhjet, zbritjet, shumëzimet apo pistimet, sepse sot mund përdorim makinë llogaritësen, telefonin apo shumë mjetet e tjera aritmetike. Megjithatë, është e rëndësishme që ju të dini mënyrën se si do të veprojmë. Pavarësisht sa të i llogarisin, ju do t'i tregoni pajisjes elektronike se çfarë veprimi do të bëj në mënyrë që të merrni rezultatin që ju kërkoni. Dhe në rast se nuk dini se cili është veprimi që ju do të bëni, apo në çrast ju do mblidhni, do zbrisni, do pjestoni apo do të shumëzoni, atëherë në këtë rast dhe pajisja elektronike nuk do ditë ju kthej përgjigje në lidhje me problemin që ju mund të keni apo situatën në cilën ndodheni. Atëherë do shohim disa shembuj të problemeve të shprehura me fjalë dhe strategji të ndryshme zgjidhjeje. Problemi i parë me cilin do vazhdojmë do jetë në sa mënyra ne mund t'i mbledhim 54 plus 28 plus 26. Ka forma dhe mënyra të ndryshme se si ne mund të realizojmë këtë mbledhje dhe se cili prej jush mund përdor atë metodë e cila ju duket më e thjeshtë dhe më praktike për të realizuar. Një mënyrë mund të jetë kjo. Mund të vazhdojmë të mbledhim 10 shet dhe më pas 1 shet. Çka do thotë? 54 plus 28 plus 26 do dallojmë 10 shet, që është 50 plus 20 tek numri i dytë plus 40 nga numri i parë. 50 plus 20 plus 40, shuma është 110. Më pas mbledhim 1 shet. 4 plus 8 plus 6, shuma e të cilave është 18. Më pas mbledhim rezultatin që kemi nga 10 shet dhe rezultatin që kemi nga 1 shet. 110 plus 18 është e barabartë me 128. Mënyra e dytë me anë të së cilës ne mund të realizojmë këtë mbledhje është pikërisht të mbledhim në shtyllë, që është dhe mënyra më e përdorshme nga secili prej nesh dhe më praktike. Mënyra e tretë është mbledhjet e një pasnjëshme. Çka do të thotë? Ne mund të marrim numrin e parë që është 54 dhe të vazhdojmë të mbledhim me 10-shet e numrit të dytë që është 20. Pra do kishim 54 plus 20, 74. Më pas të shtojmë njëshet e numrit të dytë dhe marim numrin 82, pra 74 plus 8, marim si rezultat 82-shin. Vazhdojmë të shtojmë 10-shet e numrit të tretë, pra rezultatit ton që kishim 82-shit, i shtojmë edhe 20 që është 10-shja e numrit të tretë dhe marim si rezultat 122. Më pas kemi vlerës 122, ti shtojmë edhe njëshen e numrit të tretë. 122 plus 6, marim si rezultat 128. Ose ne mund të përdorim këtë mënyrë mbledhjeje, me qenë se ne kemi mbledhjen e tri numrave dhe dim që mbledhja e ka vetinë ndërimit, mund të ndryshojmë vendet e numrave në mënyrë të tillë që të kombinojmë ato numrat e cilët mund na japin një njëshe, një dhjetëshe ose një qinëshe të plotë. Në këtë rast kemi 54 plus 26 është e barabartë me 100, duke përdorur vetinë e ndërrimit. Më pas, vlerën 100 do t'i shtojmë shifrën e tretë të cilën nuk e përdorëm dhe 100 plus 28 është e barabartë me 128. Këto janë disa mënyra se si ne mund të realizojmë mbledhjen dhe secili prej jush mund të përdorë mënyrën që i duket më thjesht për ta realizuar këtë rezultat i cili i duhet. Atëherë, kemi edhe disa udhëzime të përgjithshme që në rast se ju jeni në një situatë të caktuar, çfarë mund të përdorni. Në qoftë se ne do shumëzojmë me 9, si për shembull 17 herë 9, atëherë ne mund ta rrumbullakosim apo ta marrim si një 10-shet të plot numrin 19, pra ta rrumbullakojmë tek 20, të marrim një 17 më tepër. Dhe të realizojmë pikërisht mbledhjen 17 herë 20, rezultati i të cilit është 340. Tani meqense ne morëm një 17 më tepër, rezultati 340 i zbresim 17-ën dhe atëherë shumëzimi që ne kërkuam, që ishte 17 herë 19, si rezultat do të kishte vlerën 323.
Ose, diçka tjetër që duhet keni ju parasysh është, kur kryem mbledhjet, duhet të kërkojmë çiftet të cilat na formojnë 1-she, 10-she apo 100-she, meqense është më thjesht edhe t'i kryem si veprime. Në rast se ne do kemi një situatë në të cilën do pjestojmë për 4, mund të vazhdojmë në këtë mënyrë veprimin. Mund të përgjysmojmë fillimisht numrin e pjestuar, pra mund të pjestojmë fillimisht me 2 dhe më pas rezultatin që kemi ta pjestojmë përsëri me 2. Le të marrim të shembull. Në qoftë se kemi 100 pjestim për 4, ne mund të realizojmë këtë rezultat në këtë formë. 100 pjestim për 2 do dilte 50. Më pas 50-ën duhet ta përgjysmojmë përsëri pjestim për 2 barazi me 25, që do ishte rezultati i pjestimit të kërkuar. Dhe në rast se kemi pjestim me 5, atëherë ne mund të realizojmë pjestimin me 5 të çfarëdo lloj numri të dhën në këtë formë, duke dyfishuar fillimisht numrin dhe më pas duke e pjestuar për 10. Le të shohim shembullin. Në rast se kemi vlerën 325 pjestim për 5, e dyfishojmë fillimisht rezultati të cilit është 650 dhe më pas e pjestojmë për 10 dhe si rezultat marrim vlerën 65. Pra, në rast se ne 325 e pjestojmë për 5, rezultati do ishte 65. Thjesht, ne mund t'i thjeshtojmë ose t'i kalojmë nga veprimi i pjestimit në veprim shumëzimi dhe më pas pjestimi me numra përmes së cilit ne mund t'i kryejmë më thjesht veprimet. Shohim disa probleme të cilët mund të zgjidhen me mënyra të ndryshme. Kemi situatën, ndajmë 424 lek në mënyrë të barabartë midis 8 vetave. Në sa mënyra mund të realizojmë zgjidhjen e këtij problemi? Meqense kemi të përdorur fjalën ndarje, atëherë kjo nënkupton që veprimi i cili lidhet me zgjidhjen e problemit tonë është pjestimi. Pra, një mënyrë më e shkurtër për ta zgjidhur do ishte shumën e lekëve që ne kemi, ta pjestojmë për 8 dhe të marrim rezultatin e kërkuar. Por, ju mund të realizoni dhe në format të tjera këtë pjestim. Për shembull, me qenë se teta merret si prodhim i 2 her 2 her 2, ju mund të realizoni pjestimin e numrit 424 me 2 fillimisht dhe merrni si rezultat 212. Më pas, me qenë se teta tham është prodhimi i 3 dyshave, atëherë ne do pjestojmë 3 her me 2-shin. Rezultatin që morëm e pjestojmë përsëri me 2 dhe kemi vlerën 106. Dhe vazhdojmë vlerën 106, do ta pjestojmë përsëri me 2-shin e 3 dhe do marrim si rezultat 53 lek. Kjo është një mënyrë e cila mund të duket paksa më e gjatë, por që keni pjestim me numër më të thjesht, me numër më të vogël si madhësi se sa teta. Ose mund të realizoni në këtë formë zgjidhjen e problemës. Supozojmë që kemi këtu 8 persona të cilëve ne do t'i ndajmë parat. Atëherë, kishim vlerën 424 lek. 100-shja që ne marrim nga vlera 424 lek është 400. Si mund të ndajmë midis 8 vetave, do ishte 400 pjestim për 5, pjestim për 8. Dhe atëherë, 400 pjestim për 8, do kishim si rezultat 50-ën. Kështu që 50 lek fillimisht i takojnë se cilit nga personat. Më pas në mbeten dhe 24 lek. Si do i ndanim në mënyrë të barabartë midis 8 personave, duke pjestuar me 8. Dhe rezultati 24 pjestim për 8 do ishte 3. Kështu që shtojmë plus 3 lek tek secili nga personat dhe shohim që sasia e lekëve që do i takonte secilit do ishte 53 lek. Shohim një situatë tjetër. Sa është perimetri i katrorit me gjatësi brinje 89 cm? Shohim mënyrën e parë përmes së cilit mund të realizonim perimetrin e katrorit. Mënyra e parë do ishte zbatimi formulës e perimetrit, që është shuma e gjatësive të brinjeve. Kështu që do kishim a plus a plus a plus a, pra gjatësia e 4 brinjeve të katrorit. Dhe mbledhim 89 plus 89 plus 89 plus 89, rezultati të cilit është 356 cm. Ose mund të përdorim mënyrën e dytë. Pra perimetri është 4 hera, me qenë se kemi 4 brinjë të barabarta, shumëzojmë me 4 gjatësinë e njërës prej tyre dhe marrim si rezultat pikërisht perimetrin e katrorit. 4 her 89, rezultati është 356 cm.
por veprimet mund të kryhen dhe në disa mënyra të ndryshme, jo vetëm duke kryer rezultatin direkt apo shumëzimin direkt të 4-s me 89-ën apo mbledhjen e 4-89-ave, siç tham tek mënyra e parë. Atëherë 4 herë 89, ne thamë, nëse do kishim një numër i cili përfundon me 9, mund ta marrim të rrëmbullakosur në vlerën e plot, më të afërt, që është 90. Pra 4 herë 90 kemi 360. Më pas, me qenë se shtuam një katërshe, do ja heqim rezultatit të prodhimit dhe rezultatit do ishte 356. Pra përsëri marrim të njëjtin rezultat, por mund të veprojmë në mënyra më të thjeshta për t'i kryer ne edhe me mend këto veprime. Ose mund të vepronim në këtë mënyrë, 4 herë 80, pra duke shumëzuar 4-ën me 10-ën e plot të numrit që kemi, dhe marrim si rezultat 320-ën. Më pas, 4-ën do t'a shumëzojmë me 1-ën e numrit që kemi, dhe 4 herë 9, rezultati është 36. Më pas, mbledhim 320-ën që morëm nga prodhimi i 4-ës me 10-ën e numrit, plus 36 që ishte prodhimi i 4-ës me 1-ën e numrit, dhe marrim si rezultat vlerën 356 cm, aq sa e morëm dhe në mënyrën e parë apo të dytë, por thjesht po shpjegojmë mënyra të ndryshme se si ju mund t'i kryeni më thjesht dhe me mend veprimet e situatave të ndryshme problemore. Shohim situatën e tretë. Kemi ora shënon 8:47 e pasdites. Sa do të jetë ajo pas 1 ore e 34 minutave? Përgjigjen do t'a japim në formatin 24 orësh. Atëherë, 8:47 në formatin 24 orësh, me qenë se tregon pasdite, do shënohej 20:47 minuta. Atëherë, na duhet se sa do të jetë ora pas 1 ore e 34 minutave. Do kemi 20:47 shënonte ora plus 1 ore e 34 minuta, të cilën kalon dhe ne duam të gjejmë se sa do të jetë më pas ora, duke mbledhur 47-ën dhe 34-ën. Dhe duke bërë këmbimin, pra kur ato formojnë një orë të plot, duke patur parasysh që 1 orë është 60 minuta, na mbeten 21 minuta dhe do 20 plus 1 duke shtuar 1 orë, pas i mblodhem 47 me 34, kemi 22. Pra, ajo që ka po themi është kjo, 27 minuta plus 34 minuta, rezultati është 81 minuta. Ndërkohë, 81 minuta minus 60 minuta që përbën 1 orë, na mbeten 21 minuta. Dhe kemi pra barazimin, kështu që 20 orë plus 2 orë është e barabart me 22 orë. Pra të shkruara, ky rezultat që ne nëzorëm më lartë do ishte në këtë formë. Ose mund të veprojmë kështu. Pra 20:47 plus 1:34 ne mund t'i vendosim në shtyllë dhe të kryejmë direkt mbledhjet. Kështu që ne përmes kësaj ore mësimore pa mënyra të ndryshme se si mund t'i kryejmë më thjesht veprimet aritmetike dhe thjesht duke i kryer ato me mend, edhe në rast se nuk jemi në një situatë në cilën ne nuk mund t'i shkruajmë, për të përdorur ato metodat që di. Faleminderit për vëmendjen dhe ju uroj një ditë të mbarë.